الحمد لله الذي أنعم علينا بالإيمان وفرض علينا الصوم في شهر رمضان لنيل الرضا والرضوان من الله الملك الديان أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب السماوات والأكوان وأشهد أن نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله المصطفى العدنان وعلى آله وصحابته ومن ومن اتبع هداهم بإحسان وبعد Gjithë falënderimet dhe lavdërimet i takojnë Allahut xhelle xhelaluhu. Vetëm atë e falënderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë, kurse salavatet dhe selamet nga thellësia e shpirtit tonë ia dërgojmë agjëruesit dhe adhuruesit më të mirë të sipërfaqes së tokës, Profetit tonë Muhammedit sallallahu alejhi ue sellem, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë ata të cilët pasojnë rrugën e tyre me të mirë deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër, të nderuar xhematli të kësaj xhamie të bukur, fillimisht shfrytëzoj rastin që t'ju përshëndes me përshëndetjen islame, Esselamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Dhe se pa dyshim se sot me të vërtetë është një nder i madh i veçantë që Allahu xhelle xhelaluhu më ka dhuruar që ma mundësoi që të jem prezent sot këtu në mesin e juaj, në mesin e kësaj xhamie të bukur dhe këtij xhemati të bukur, dhe se pa dyshim se është një ndër mirësitë e mëdhaja që me të vërtetë është gjithashtu nder dhe është një privilegj i madh për mua dhe respekt i madh që të jem në këtë prezent, për arsye se është hera e parë që unë të jem prezent në këtë xhami dhe mu për atë e falënderoj sinqerisht hoxhën për ftesën e tij, për nderin e tij, për respektin e tij që na e ka bërë. Që e lusim Allahun xhelle xhelaluhu që Allahu xhelle xhelaluhu ta shpërblen me të mirat e tij dhe për gjitha kontributin edhe përpjekjet e tij të cilët i ban në këtë xhami. O vëllezër, jemi në muajin e bekuar, në dita të bekuara dhe në një vend të bekuar në shtëpi të Allahut xhelle xhelaluhu, ku me të vërtetë unë jam në siklet dhe në një siklet shumë të madh se jam në një prezencë të madhe në një xhemat të bukur ku me të vërtetë në këtë xhemat është thonë shumë dhe është folur shumë dhe është shpjeguar shumë nga hoxha juaj i nderuar që ai Më duket se nuk kalon derë të mirësisë që nuk e ka trokitur, e as ndonjë temë që nuk jau ka shpjeguar dhe nuk ju ka treguar, dhe shumë sende janë shpjeguar, e me të vërtetë se tash unë këtu nuk di dhe çka të flas. Çdo gjë që ta flas do të jetë ajo vetëm se si një përsëritje nga ajo të cilën ju e kini ndëgjuar nga hoxha juaj dhe se me të vërtetë e ndi veten sikur me ardhur që të shes ujë në breg të lumit. Apo të futem me një treg të madh ku tezgat e atij tregu janë aq të mbushura me artikuj të pastra, të freskëta dhe të lloj-llojshme, e unë me një shportë të vogël aty, duke ardhur në dorë me pak artikuj e tu menduar se ndoshta diçka kam të re, por padyshim se kur janë llojet e mëdhoja në atë treg aq shumë të freskëta dhe të mëdhoja humben dhe se padyshim se të gjitha i kini ndëgjuar edhe të gjitha janë shpjeguar dhe me të vërtetë mendoja se çka mund të them diçka ndonjë ajet që hoxha ndoshta nuk e ka shpjeguar, por padyshim se në këtë xhami nga përpjekja dhe mundi i madh që Hoxha juaj ka derdhur këtu janë shpjeguar aq shumë derisa gjeta ajetin e Allahut xhele xhelaluhu në suretu Dharijat që Allahu xhele xhelaluhu tha wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin Përkujto se përkujtimi ju ban dobi besimtarëve. Dhe unë sot inshallah me lejen e Allahut xhele xhelaluhu në këto çaste të bukura dhe kaq të shkurta inshallah do të jem vetëm si një përkujtues. Të nderuar vëllezër, vazhdoj me një fjalë të Ibnul Xhauzit rahimahullah, të cilën e ceku Ibn Raxhepi rahimahullah në librin e tij Lataiful Ma'arif, i cili tha se Muajt janë 12, ashtu sikur që ishin djemtë e Jakubit alejhi selam. Dhe se ato ishin 12, por një prej djemve të tij nga drita e madhe e tij që ishte aq ndriçues dhe ishte aq unik dhe aq me vlerë dhe ishte i dërguar i Allahut xhele xhelaluhu ishte Jusufi alejhi selam edhe mu për atë gjithashtu pra Muaji i Ramazanit nga gjithë muajt e tjerë është me të vërtetë i ndriçuar, i vlerësuar dhe është unik nga gjitha muajt, edhe sikur që ishte Jusufi alejhi selam i dashur te baba i tij Jakubi alejhi selam shumë, padyshim se dhe ky muaj është i dashur te Allahu xhelle xhelaluhu shumë. Dhe mu për atë vëllezër Kur Jusufi alejhi selam u sprovua, ju të gjithë e dini dhe e keni ndëgjuar nga vëllezërit e tij dhe ai kur u hudh në pus e pastaj e shitën, mirëpo ai që e blejti, kur e blejti Jusufin alejhi selam, Allahu xhele xhelaluhu në Kur'an tha: "Wa qala alladhi ishtarahu min Misra limra'atihi akrimi mathwah." Tha Allahu xhele xhelaluhu kur ai që e blejti Jusufin alejhi selam nga Egjipti, pra ai Azizi, ai mbreti, ai udhëheqësi i Egjiptit që e blejt Jusufin alejhi selam, ai iu drejtua gruas së tij duke i thonë: "Ekrimi methwah, nderoje qëndrimin e këtij, nderoje vendin e tij dhe pozitën e tij." E mu për atë vëllezër dhe na Është e obligushme dhe e detyrshme për na që na ta nderojmë këtë muaj dhe ta nderojmë pozitën e tij, qëndrimin e tij, vlerën të cilën me të vërtetë e ka ky muaj i bekuar i Allahut xhele xhelaluhu, duke e nderuar me mikpritjen më të bukur, më të sinqertë dhe më të mirë, që të i agjërojmë ditët e saja dhe na vetëm jemi duke lundruar në mirësitë e këtij muaji në këto dita të bukura të agjërimit, si dhe duke u munduar t'i ngjallmi dhe netët e këtij muaji me falje të namazeve dhe të taravive, për arsye se besimtari është ai i cili Ju kanë dhuruar këta mirësi të mëdhaja të cilët Allahu xhele xhelaluhu jau ka mundësuar që ato të jenë në një muaj i cili me të vërtetë meriton shumë të çmohet dhe të nderohet që në ditët e para të saja deri në fund, për arsye se Cili dhe qëllimi është që në këtë muaj të arritet një natë që Allahu xhele xhelaluhu e ka vlerësuar shumë. Mu për atë transmeton Imam Ibn Maxhe Nga Enes ibn Malik radiallahu anhu i cili tha se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë Inna hadha ash-shahra qad hadarakum fihi laylatun khairun min alf shahr. Me të vërtetë se ju ka ardhur ky muaj i bekuar i vlefshëm i Allahut xhele xhelaluhu që në ta ka një natë që është e vlefshme, më e vlefshme se 1000 muaj. Men hurimaha faqad hurima al-khayra kull. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kushdo i cili privohet nga kjo natë, tha është privuar me të vërtetë se nga shumë mirësi, nga të gjitha mirësitë. Dhe tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk privohet nga të gjitha mirësitë vetëm se ai me të vërtetë që ju kanë bo haram mo të gjitha mirësitë. Është i privuar nga të gjitha mirësitë. Pra na o vëllezër duhet që ta nderojmë këtë muaj dhe e di se është folur shumë për vlerën dhe nderimin e këtij muaji mirëpo për shkak se me të vërtetë ia vlen që të nderohet se e gjithë ky nder është që të arrijmë na këtë mirësi dhe Allahu xhele xhelaluhu na i ka lehtësuar neve çështjet që në natën e parë të këtij muaji që na të i përvelemi për ta shfrytëzuar këtë muaj. Sikur që na transmeton Imam Tirmidhiu nga Ebu Hurajra radiallahu anhu i cili tha se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë Idha kana awwalu laylatin min Ramadan suffidat ash-shayatin wa maradat al-jinn, tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që në natën e parë kur të jetë të këtij muaji të Ramazanit, të këtij muaji të bekuar, tha Allahu xhele xhelaluhu i lidh i prangos shejtanët dhe ato rebelat nga xhinët. Dhe se me të vërtetë është që Allahu xhele xhelaluhu i ka lidhur ata të cilët ty mundohen që të ta humbin shfrytëzimin e këtij muaji, mundohen që të ta humbin fitimin në këtë muaj. Mirëpo, me të vërtetë ka dhe nga ato të cilët janë shejatinul ins, nga ato shejtanët njerëz të cilët gjithashtu mundohen të ta humbin shpërblimin e këtij muaji, agjërimin e këtij muaji, edhe nëse agjërojmë ditën mundohet të ta humb agjërimin e natës që mos ta ngjallish ato. Nëse o gjatë ditës mundohen të ta humb që ti mos ta shfrytëzojsh me ibadet, mos ta shfrytëzojsh me dhikër e as me namaz, eja këtu shkojmë atje, e çon ndoshta ditën dhe nuk të ngel vetëm se të ka ikur namazet, të kanë ikur shumë vepra të mira, duke u sjellër vjen në fund hajt se në aksham kur shkoj në mbrëmje do shkoj në xhami e ta shfrytëzoj, por kur të shkon në xhami del tjetri, hajt se sonte nëse e lëm taravin nuk është problem. Po të shkojshim në ligjëratë të ndëgjojmë diçka, hajt se boll mo kemi ndëgjuar prej hoxhallarëve vazhdimisht ligjërata. Edhe nëse futet në xhami, nja dy reqat, nja katër, nja tetë, nja 12 edhe leje se boll mo. Gjithherë mundohet dikush. Dhe mu për atë vëllezër, ne si musliman duhet të kemi kujdesin se Allahu xhele xhelaluhu tha në këtë muaj të hadithit pra pejgamberi sellem se i ka mbyllur dyert e xhehenemit dhe i ka hapur dyert e xhenetit. Edhe është një thirrës që thirr vazhdimisht ja baghi al khairi aqbil wa ja baghi al sharri aqsir. Thirr një thirrës vazhdimisht që të thirr për në hajr dhe për në mirësi. O ti i cili e don hajrin dhe të mirën, eja, drejtohu këtu te e mira që të fitojsh dhe të shpëtojsh e të marrësh të mbushish bagazhin tënd me mirësi shumë nëse dëshiron këto dita. Të thirr për çdo ditë, prej në natën e parë, dhe një thirrës që të thirr dhe thotë o ti kërkues i sherrit, o ti që je në të këqijat, nëse dëshiron që të shkojsh te të këqijat, ndalohu, pengohu, mangësohu nga ato të këqija. Eja dhe fito në këtë natë, që pejgamberi Allahut e vazhdoi dhe tha walillahi utaqa'un minan nar wa dhalika fi kulli layla. Për Allahun xhele xhelaluhu ka rob të cilët i liron për çdo natë Allahu xhele xhelaluhu qafat e tyre nga zjarri i xhehenemit. Kush ta dhuron këtë mirësi o vëllezër? Për çdo natë e kemi na këtë mirësi. Dhe gjithashtu transmeton Ibn Majah nga Jabir ibn Abdullah radiallahu anhu, i cili tha se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Inna lillahi 'inda kulli fitrin utaqa, wa dhalika fi kulli layla." Tha me të vërtetë se Allahu xhele xhelaluhu në çdo iftar liron qafat e robëve të tij nga zjarri i xhehenemit, dhe ajo për çdo natë. E na ku jemi në këto momente që na nëse e humbim këtë mirësi me të vërtetë se pastaj je privuar prej shumë mirësive. Në çdo natë edhe në iftar dikush nuk të len dhe ato ta shfrytëzojsh. Kanë pregaditur në lajme, në internete, në Gjitha si filme dhe duke lëshuar vazhdimisht në momentet e agjërimit, secili me atë të veten duke u munduar që të i tërheq vëmendjet e agjëruesve. Nëpër rrjete sociale, jo dikush duke shpërndarë filma, duke shpërndarë seriale, që si e si të ta humb ty dhe atë shpërblimin të cilën ti shpreson ta gjesh në këtë muaj. O vëllezër, Është me të vërtetë se na duhet që të jemi të vëmendshëm se është një shans që mo kurrë nuk të kthehet. Këtë muaj që Allahu xhele xhelaluhu na ka sjellur me të vërtetë se është një mundësi e madhe e pe, e pazëvendësueshme. Që Allahu xhele xhelaluhu na bëri që në këtë muaj na t'i shijojmë nënat e ibadeteve. Nëse është namazi me xhemat në këtë muaj e shijon. Nëse është dhikri në këtë muaj e shijon, nëse janë namazet nafile në këtë muaj i shijon, nëse është Kur'ani i Allahut këtë muaj e shijon, në këtë muaj i shijon adhurimet, i shijon ibadetet dhe i shijon shumë vepra të mira për arsye se edhe shpërblimi në to është shumë i madh dhe shumëfishuar. Pra tha tabiiu i ndershëm Ibrahim an-Nakhai rahimahullah. Tha sijamu yawmin fi shahri Ramadan afdalu min alfi yawmin fi ma siwa. Të agjërosh një ditë në muajin e Ramazanit, tha është më e vlefshme se 1000 ditë jashtë muajit të Ramazanit. Paramendo çfarë vlerë. Mu për atë kur është pyetur Ebu Hurejra radiallahu anhu dhe Ibn Mesudi radiallahu anhume për atë i cili e han e prish Ramazanin për qejf. Për pak e për shumë, ky është i angazhuar, shkon e han e prish, nuk ka dert. Edhe nëse e pyt, arsye të mëdhaja. Unë jam njeri me punë, punën farz, ta çka të bëj? Edhe e han e prish Ramazanin, ditëve të Ramazanit të kësaj të vlefshmes, që nuk të zavendësohen këto asnjëherë, ai tjetri për kafe e prish. Pse e prish Ramazanin, pse nuk e agjëron? Po unë e kam patjetër ta pi një kafe se nëse s'e pi, problem. O vëllezër, kur është pyet Ebu Hurejra dhe Ibn Mesudi radiallahu anhu se çka për atë që e prish kështu për qejf, edhe pse ky justifikohet me shumë justifikime. Po folmi ai që nuk ka justifikim. Tha nuk i zëvendësohet atij edhe nëse ia dhuron Allahu xhele xhelaluhu jetën deri në ditë gjykimit që ai të agjëron, nuk mund të arrijë mosh problemin e asaj dite që ai e han këtu për qejf. Për atë tha Ibrahim en-Nehai rahimullah agjërimi i ditës së muajit të Ramazanit është më e vlefshme se 1000 ditë jashtë asaj që ti të agjërosh. Gjithashtu tha wa tasbihatun fihi afdalu min afdalu min alfi tasbihatin fi ma siwa. Tha dhe të bësh tesbih, ta madhërosh Allahun xhele xhelaluhu e thuash subhanallah, ma e vlefshme në këtë muaj është se sa 1000 herë të thuajsh jashtë këtij muaji. Tha wa rak'atun fihi afdalu min alfi rak'atin fi ma siwa. Dhe një reqat që e falën në këtë muaj, tha është më e vlefshme se sa 1000 reqat që do t'i falish jashtë këtij muaji. A thua na duhet që ta neglizhojmë edhe në këtë muaj faljen e rekateve e të i bimë në sexhde Allahu xhele xhelaluhu sa ma shumë, kurse në këtë muaj vlerësohen sexhdet shumë o vëllezër. Atij që Allahu xhele xhelaluhu ia ka mundësuar të arrijë Ramazanin dhe ai të bën sexhde sa ma shumë, me të vërtetë se vlera e tij nuk krahasohet. Dhe ju e keni ndëgjuar ngjarjen të cilën e transmeton Imam Ahmedi dhe Ibn Majah nga Talhat ibn Ubejdillah radiallahu anhu, i cili tha se një herit erdhën dy burra që ta pranojnë Islamin te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe ata të dy erdhën së bashku te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe pastaj njëri prej tyre ishte shumë i zellshëm në ibadet dhe në adhurim dhe shumë i përkushtuar derisa kur erdhi një moment që të dalin në një luftë në një betejë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe ky njëri prej këtyre dy vëllezërive bjen shehid dhe shkon te Allahu xhelle xhelaluhu. E pastaj këtij tjetrit i shtyhet jeta që të jeton edhe një vit. Dhe vdes dhe ky. Mirëpo Talhat ibn Ubejdillah radiallahu anhu o vllezër e shikon në një ëndërr, tha sikur unë isha në një skej aty afër xhennetit dhe duke pritur, tha kur shikoj këto të dy pranë derës së xhennetit. Del tha një melaqe nga mbrenda për të i marrur dhe i jep leje, tha këtij i cili kishte vdekur më pas. Dhe se me të vërtetë ishte diçka e çuditshme dhe habitshme, kur unë shikoj ky njeriu i cili jetoi një vjet pas, që të jipet përparësi të futet në xhenetin e Allahut xhele xhelaluhu, para këtij i cili ishte më i zellshëm, edhe ky i cili vdiq shehid dhe dëshmor të Allahut xhele xhelaluhu. O vëllezër nga ky trishtim kur e shikon Talhat ibn Ubejdillah dhe pastaj normal del dhe e merr tha këtë tjetrin e kur del për Talhan ibn Ubejdillah tha i tha ti kthe se ende ki kohë për me ardhur këtu. Dhe kur zgjohet Talha ibn Ubejdillah radiallahu anhu fillon që t'ju tregon sahabeve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam këtë ngjarje kështu këtë ëndërr të trishtuar se si e pa Derisa u bo aq e madhe, filluan që të diskutojnë sahabët e pejgamberit të Allahut derisa arriti lajmi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam o vëllezër tha, "Min ayi dhalika ta'jabun?" Tha nga çka po çuditeni, nga çka po habiteni ju kështu? Tha ja Resulallah si mundet? Ne e dimë se vlerën më të madhe, padyshim se ai që vdes në rrugën e Allahut xhele xhelaluhu s'ka vlerë që ia tejkalon. Edhe e dishin se ky edhe i zellshëm në punë, edhe plus që ky vdiq shehid shkoi te Allahu xhele xhelaluhu, pastaj t'i jipet këtij përparësi për t'u futur në xhennet para këtij, me të vërtetë se diçka shumë e çuditshme. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam o vëllezër përgjigjet me këtë theks kështu duke thonë: "Alaysa qad makatha hadha ba'dahu sana?" A nuk qëndroi ky pas tij dhe një vit? Të kishte thonë vetëm qëndroi pa, pas tij një vit normal. Por pejgamberi i Allahut theksoi gjithashtu pastaj atë që është më me rëndësi në vlerësimin e këtij i cili ju shtua jeta edhe një vit. Tha, wa adraka Ramadan wa sama, e arriti Ramazanin dhe e agjëroi atë. Këtu është poenta, që ta dimë se ky një vit pas e arriti Ramazanin dhe e agjëroi atë dhe pastaj tha pejgamberi i Allahut dhe ka bërë kaq e kaq sexhde. Sa numri i sexhdeve që ka bërë gjatë atij viti? E tha pejgamberi i Allahut sallallahu alaihi wasallam, tha ma bejnehuma eb'ad ma bejn el meshrik wal maghrib. Tha në mes këtyre dyve tha largësi dhe distancë është aq e madhe sa lindje e perëndim. Distancë e madhe të ta mundëson Allahu xhele xhelaluhu që ti ta arrish edhe një Ramazan pas. A nuk është kjo vlerë e madhe o vëllezër që ndoshta Ramazani që ke, kemi pas shumë dashamirë dhe xhematli të cilët i kishmi prezent po janë këtë Ramazan nuk i kemi. Mu dhe ty Allahu xhele xhelaluhu na ka zgjatur jetën. Valla nuk duhet na që nga falenderimi ndaj Allahu xhele që na ka mundësuar që të arrijmë që na të qëndrojmë në xhami e të bëjmë sa ma shumë rekate. Se në to vëllezër arrihet mirësia e Allahut xhele xhelaluhu dhe se pa dyshim se mirësia e Allahut xhele xhelaluhu dhe vlerë është që na të shtojmë sa ma shumë ibadet dhe sa ma shumë rekate. Dhe këto e, e hetojmë këtë vlerë që në ditën e parë. Në namazin e sabahut i shef xhamiat mbushen. Pse mbushen? Se njerëzit mundohen që ta shfrytëzojnë. Në namazin e drekës e të iqindisë e kështu me radhë, në namazin e teravisë i vëren që mbushen. Por pse pastaj na humb ajo? Një ditë, dy, tretën, zbehesh menjëherë. Ku është përkushtimi ndaj vlerësimit të këtij muaji dhe ndaj nderit të pozitës së këtij muaji, se me të vërtetë është një mundësi që nuk të kompenzohet kurrë. Qatë ditë dhe qatë natë që ti e len, dije se mo nuk të kthehet asnjëherë. Dikush ndoshta në xhami aty e ka shfrytëzuar atë. Dikush ndoshta ka bërë reqate shumë ma shumë se ti, e ti pastaj je privuar, e çka dëshiron prej saj? Ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Allahu xhele xhelaluhu tha ç'keni si nuk shprehni madhërim ndaj Allahu xhele xhelaluhu. Na edhe nëse vim në xhami për pak mundohesh disa reqate dhe pastaj mundohemi që të ikim. A harrojmë se o vëllezër Ibadetin e vetëm që Allahu xhele xhelaluhu do të na merr në llogari në ditën e gjykimit është nga veprat tona namazi. Hadithin të cilin e transmeton Imam Tirmidhiu nga Ebu Hurejra radiallahu anhu i cili tha se inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamati min 'amalihi as-salah. Gjëja e parë që njeriu do të merret në llogari në ditën e gjykimit nga veprat e tij është namazi. Fa in salaha faqad aflaha wa anjah. Tha pejgamberi sallam nëse i del i shëndosh namazi i tij, tha ai me të vërtetë ka fituar dhe ka kaluar në sprovën e rëndë të ditës së gjykimit. Me të vërtetë se do të kalon nëse namazin e tij e ka të përmirësuar dhe të shëndosh. Por nëse ndodh e kundërta, wa in fasadat faqad khaba wa khasir. Nëse ju ka prishur namazi i tij, nëse nuk e ka kryer ato me përkushtim, nëse s'e ka namazin e tij të shëndosh, atëherë me të vërtetë tha pejgamberi i Allahut ka humbur dhe u shkatërruar. O vëllezër na duhet që të jemi nga ata të cilët shtojmë kujdesin shumë, për arsye se nefsi është i tillë nuk don vështirësi, nëse pak ia zgjat namazin ai menjëherë aa boll mo. Natën e parë i qëndrojmë, dytën po tretën s'mundet vazhdimisht. Ajde të shkojmë dikun ku sa ma shpejt. Ku falin sa ma duke nga e duke u munduar që ti të arrish numrin kurse në fakt vlerësimin e ke humb. A kjo vëllezër nuk është ajo që Allahu xhele xhelaluhu kërkon nga ne. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Tha Allahu xhele xhelaluhu, çka është çështja me ju që nuk shprehni madhërim ndaj Allahut xhele xhelaluhu. Nder dhe frikë respekt që ti kur të jesh në xhami ta mendojsh se këtë mirësi Allahu ta ka dhonë shumë të tjerë nuk e kanë. Ti vjen të falish namaz, ti vjen të falish taravi, edhe nëse ti pastaj dhe gjithherë nefsi është i tillë dhe shumë të tjerë mundohet që të arsyetohesh, sikur që arsyetohet ai që nuk agjëron, arsyetohet dhe ky tjetri pastaj që nuk dëshiron të falë taravi, pastaj menjëherë po, jo jam i lodht, jo do shkoj këtu, jo atje, dhe mundohet me arsyetime, jo pastaj sunneti, jo t'i fali nja katër reqat, po ka ndonjëherë e ke ba kur të kap shija, Ti e ke shijuar atë adhurim, i fal katër, i fal edhe katër edhe pastaj të kap shija e adhurimit nëse me të vërtetë je me prezencën e shpirtit dhe zemrës tënde. Por nëse nuk je me prezencë shpirtit dhe të besimit tënd aty, me të vërtetë se do të duket e rëndë dhe shumë e vështirë. Edhe nuk pre, nuk shpreh pastaj vetëm se lodhje dhe mundohesh që ta braktisësh sa më shpejt dhe të ikish asaj. A kurse vlera dhe çmueshmëria është në sa ma shumë sexhde dhe sa ma shumë rekate në këtë muaj o vëllezër të bujmë. Ta ngjallim këtë muaj i cili është me të vërtetë muaj i madh, që do të dëshmon një ditë për ne para Allahut xhele xhelaluhu. Që lusim Allahun xhele xhelaluhu që ky muaj të dëshmon për ne e mos të dëshmon kundër nesh. Mos të dëshmojnë melaqet e Allahut xhele xhelaluhu se në momentin kur u thirrën që të vinë në shtëpiat e Allahut, ky tjetri qëndronte në kafe, ai tjetri atje, ai tjetri atje, edhe secili e humbën këto shpërblime. Me të vërtetë se Allahu xhele xhelaluhu dëshiron nga ne që na të shprehim madhërim dhe përkujdesi ndaj adhurimeve të Allahut xhele xhelaluhu. Dhe mos të jemi nga ata të cilët i neglizhojmë, edhe të jemi nga ata të cilët me të vërtetë i bojmë me përpikshmëri dhe me përkushtueshmëri, për arsye se ti je duke dalur para Allahut xhele xhelaluhu, don të folish me krijuesin tënd. Ti je duke folur me krijuesin tënd. Hadithin që transmeton Imam Buhari dhe Muslimi nga Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Innal mu'mina idha kana fi as-salah fa innama yunaji rabbah." Tha le ta din se besimtari kur ai qëndron në namaz, ai komunikon me Allahun, me krijuesin e tij. E ti të komunikojsh me krijuesin tënd, edhe ta hapish gojën sa ç'ke mundësi në namaz, e të vërtetish kryen në anën tjetër e kështu me radhë të bësh gjeste që nuk dëshiron dhe duke të kapur ai mllefi nëse ti je në namaz dhe të zgjatet, a është kjo nder dhe respekt o vëllezër me me atë i cili të ka kriju, që ti je duke biseduar, Me të vërtetë se nuk është një gjest i tillë i livdëruar e veçanërisht nga mesi jonë që ti të jesh me këtë gjendje të tillë. Çka ta merr mendja nëse një i varfur shumë e thërret dikush, një zotënia më i madh i cili do të jetë Një i pasuri më i madh, një i ngrituri më i madh në sipërfaqe të tokës, nëse e thërret një të varfër për ta nderuar dhe për t'ia larguar vujtjen e tij e për ta ndihmuar atë, nëse e thërret së bashku aty në tryezën e tij që të hanë. Dhe ai e din se pse e ka ftuar, për ta nderuar e për ta shpërblyer. A thua vallë si është sjellja e tij dhe gjendja e tij? Si do të sillej ky me këtë zotëri që e ka thirrur? A do të sillej me metodën më të shëmtuar, me fjalët më të këqija si dush ndihmon si mas unë s'e kam nder, po unë zemrën e kam të mirë. More të kam thirrë me të nimu e me të shpërbly, o dos me ta largua gjithë vujtjet, po s'më intereson. Kush shkojnë xhami ata që i kanë mëkat ata unë se unë zemrën e kam të mirë s'e kam problem. Apo do të ishte ky i varfuri këtu në dunja shumë ndryshe. Do të mundohej t'i zgjedh dhe fjalët e tij edhe ta bën sjelljen sa ma të bukur ta paraqet që mos ta hidhron atë. A kurse o vëllezër shembujt janë më të lartë shumë për Allahun xhele xhelaluhu, që Allahu xhele xhelaluhu të thërret 5 herë në ditë që na prezentojmë edhe na komunikojmë me krijuesin tonë kur të lidhesh në namaz aspak nuk shprehim madhërim ndaj Allahut xhele xhelaluhu. E as përkushtimshmëri, dhe se kjo me të vërtetë nuk është në rregull nga muslimanët të cilët dëshirojmë ta fitojmë xhenetin e Allahut xhele xhelaluhu. Transmeton Imam Muslimi nga Ebu Hurejra radijallahu anhu i cili tha se. Allahu xhele xhelaluhu ka thonë Kasemtu salate bejni wa bejne abdi nisfejn. E kam ndarë namazin, tha Allahu xhele xhelaluhu në dy gjysa. Në mes meje dhe robit. Një pjesë, ai i cili e lexon surën Fatiha dhe në Në 20-30 rekate të teravisë sa herë lexon surën Fatiha, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim. Sa herë lexojmë? Edhe në namazet e gjatë ditës sa herë lexojmë? Paramenoje, Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na lajmëron se Allahu xhele xhelaluhu tha e ka ndarë këtë surën në dy gjysë. Tha një pjesë është e imja dhe pjesa tjetër për robin tim, çka të kërkon është e tij. Dhe tha kur thot Elhamdulillahi Rabbil Alamin, përgjigjet Allahu xhele xhelaluhu duke thonë Hamedeni Abdi, më ka falënderuar robi im. Dhe kur të thot Ar-Rahman Ar-Rahim, Allahu xhele xhelaluhu thot Ethna Alejja Abdi, më ka livdëruar robi im. Kur të thot Maliki Yawmiddin, thot Allahu xhele xhelaluhu Mexhedeni Abdi, më ka madhëruar robi im. E kur të thotë ijjake na'budu wa ijjake nesta'in, të thotë hadha li abdi wa li abdi ma sa'al. Kjo për robin tim dhe i takon çdo sen çka të kërkon robi im. Të ta jep Allahu xhele xhelaluhu. E deri në fund pastaj. Si ta merr mendja nëse na i mshojmë surës Fatiha sa ma shpejt që t'i arrijmë rekatet. Elhamdulillah Rabbil Alamin, kur e prismi përgjigjet e krijuesit tonë që na të komunikojmë me krijuesin tonë, vëllezër. Apo veç dëshirojmë që ta kryjmë edhe të hecim se na e falëm. O vëllezër, nuk është poenta këtu, po poenta është që na të arrijmë kënaqësinë e Allahut xhele xhelaluhu dhe na të arrijmë të fitojmë shumë, se me të vërtetë nëse na e humbim këtë arenë të gjonë të cilën Allahu xhele xhelaluhu e ka lon për të garuar në të, atëherë me të vërtetë se jemi privuar nga shumë mirësi dhe se kjo është një arenë e hapur e madhe për të garuar robërit e Allahut xhele xhelaluhu në to dhe është një vend mbjellës i yni që na tash në Ramazan o vëllezër vazhdimisht i ujisim bimët e tona dhe mbjelljen tonë. Për atë tha një poet arab Ata Ramadanu mezra'at al-ibad li tathhiri al-qulubi min al-fasad fa addi huquqaha qawlan wa fi'lan wa zadaka fattakhidhu lil ma'ad Faman zara'a al-hububa wa ma saqaha ta'awwaha nadiman yawm al-hasad. Tha erdh muaji i Ramazanit vend mbjellja yte. Që me të vërtetë është pastrim i shpirtit dhe i zemrave tona. Epja hakun këtij me fjalë e me vepër. Epja hakun duke rujt fjalën tonde dhe me vepra duke e dhuruar hakun këtij muaji dhe merr mbush pajisjet e tua për ditën kur do të kthehesh te Allahu xhele xhelaluhu. Për shkak se ai i cili nuk i ka ujitur mbjelljet e tij, një ditë do të rënkon nga keqardhja e tij ditën kur do të korrin dhe kur do të jetë dita e korrjes. Shumë njerëz pastaj do të gëzohen ditën e korrjes e do të fitojnë, kurse ai i cili neglizhoi do të rënkon nga keqardhja e madhe që të tjerët fitun e ti humb. Për atë Allahu xhele xhelaluhu o vëllezër tha në Kur'an, në ditën e korrjes, në ditën kur do të themi te Allahu xhele xhelaluhu, innehu men je'ti rabbehu muxhrimen, fe inne lehu xhehenneme la jemutu fiha wa la jahja. Kushdo i cili i vjen Allahu xhele xhelaluhu si kriminel, si keqbërës, tha ai nuk ka diç tjetër vetëm se xhehennemin ku në to nuk do të vdes asnjëherë mo. Wa men je'tihi mu'minen faqad amila as-salihati fa ulaika lahum ad-darajat al-ula. Tha Allahu xhele xhelaluhu e kushdo i cili vjen Allahu xhele xhelaluhu si besimtar, i mirë dhe i sinqert, dhe ai ka bërë vepra të mira, të tillët do të kenë gradat e larta të xhenetit Allahu xhele xhelaluhu. Xhennetu adnin texhri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika jazaa'u man tazakka. Në xhennetu adnin ku nën to rrjedhin lumej, edhe në to do të jenë përgjithmonë. E gjithë ky shpërblim, tha Allahu xhele xhelaluhu, është për ata të cilët u pastruan. Dashtën që të pastrohen. Ky është muaji i pastrimit të zemrave tona dhe të shpirtit tonë, e që me të vërtetë ndoshta e teprova, por kjo ke një përkujtesë që së bashku u përkujtuam të gjithë dhe që kesh në mesin e juaj me të vërtetë ishte një privilegj i madh dhe një nder, dhe e di se këto janë disa këshilla të ndëgjuara, por shpresoj që. Këto këshilla të zënë vend më së pari në zemrën time dhe te ju, dhe ju përgëzoj për këtë xhemat të bukur në këtë xhami, gjithashtu dhe hoxhën e falenderojmë përzemërsisht për këtë nder, edhe lusim Allahun xhele xhelaluhu që Allahu xhele xhelaluhu t'ia shton bereqetin e kësaj xhamie, të shton xhematin e kësaj xhamie edhe të mirat dhe duke jau forcuar hoxhën sa më shumë dhe të i dhuron shëndet, Allahu ju shpërbleftë të gjithëve dhe gjithë stafin e kësaj xhamie për të qëndruar shumë në shërbim të robëve të Allahut xhele xhelaluhu. Ma bëni hallall nëse e kam zgatur dhe nëse e kam tepruar me fjalët. Wa aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.